Jo më kotë njërzit nga rinëzërin e tyre për problemet që kanë në kohë fushatash elektorale, sepse tashmë e kanë kuptuar, se nëse duan që atyre të mbarohet ndë një pun, koha e fushatave është koha më e përstatshme. Kjo sepse politika kërkon votën dhe kujtoho të bëj edhe ndë një pun. Kjo është panorama e dursit sot, e përfshirë nga ethet e fushatës elektorale, bashkin e dursit duket se e kanë zënë pak edhe ethet e punës. Në disa vende në qytet, veçanërisht aty ku janë zbatuar projekte të ndryshme me fondet publike, shfaqet një lloj vrulli pune i paparë më par, ku do punëtor që bëjnë diçka, që merren me ndonjë gjë, nga qendra e qytetit e deri në periferi në Shkozet, duke punuar, duke larë e shpëlar. Në fund të fundit mirë bëjnë, se vetëm punën e tyre bëjnë, por jo vetëm në kohë fushatash. E të vjen dërmend ajo dëshira tjetër e njerëzve, që këto fushata të ishin disi edhe më të shpeshta